First of all, that was the 11th attempt to make that festival. It is every 2 years in Serbia. Whenever it's at Kosovo, there was no one single incident. Whenever it's in Belgrade, it is a problem at every step. Last year's police made Së pari, kjo ishte përpjekja e 11 për ta bërë atë festival. Organizohet çdo 2 vite në Serbi, por kur mbahen në Kosovë nuk ndodh asnjë incident. Ndërsa kur mbahet në Beograd, shfaqet një problem në çdo hap. Vitet e kaluara policia e siguroi vendin dhe nuk ishte e kënaqshme, por ishte e mundshme të organizohej. Tani është ndaluar nga ministri i Brendshëm për shkak të rrezikut të rendit në rrugë. E po, nëse policia nuk mund të përballojë 50 ekstremistë të tjerë në rrugë, atëherë është e qartë se policia i ka dërguar ata 50 ekstremistë në rrugë. Dhe kjo është e gjitha. Nga ana tjetër, un vendosa të mos kundërshtoj vetëm në letër apo në Twitter apo diçka e tillë, por ftova në fermën time sepse kam një ferm në Novi Sad. I ftova të gjithë ata që qëndruan, sepse shumicën prej tyre i rikthyen në Kosovë. Nuk u lejohej nga policia që të hynin në Beograd. Të gjithë ata që erdhën më herët, unë i ftova si të ftuarit e mi personal dhe ne vendosëm disa panele atje për ekspozita dhe ja kaluam shumë mirë. Dhe unë mendoj se pas gjithë mikpritjes që mora në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, në Shqipëri, unë kam një detyrim të tregoj se vullneti i mirë duhet të ndiqet nga vullneti i mirë. Nëse nuk tregoni mirënjohje për mirëpritjen që merrni, atëherë duhet të mendoni për sjelljen tuaj. I think that after all hospitality I had in North Macedonia, in at Kosovo, in Albania, I have a duty to show that only goodwill must be replied with a goodwill. If you are not showing gratitude for hospitality you receive, then you have to think about your behavior.